Stai per un minuto, Dario. Dario. Davdi. Të dëshmorëve, invalidëve veteran të luftës së ushtrisë kombëtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të komunës së Junikut dhe komunës së Drenasit, të nderuar dhe shumë të respektuar bashkëluftëtar të Agjit Bashkim, të nderuar të pranishëm, të nderuar dhe shumë të respektuara shoqata të dala nga lufta e ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Sot jemi mbledhur në përvjetorin e 27 të heroit ton Bashkim Leku, i cili së bashku me shumë shok të tij dhan jetën për Kosovën. Sot në këtë përvjetor të shenjtë i drejtojmë sytë dhe zemrat tona drejt dëshmorëve të cilët nuk sakrifikuan jetën e tyre për dinjitetin, për lirinë dhe për pavarësinë e shtetit të Kosovës. Secili nga ju sot do ishte rrugës që t'ju falenderojmë veç e veç, sepse prania juaj jep madhështi kësaj dite dhe gjithë dëshmorëve që dhan jetën për lirinë e Kosovës. Në emër të familjes dhe në emrin tim, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen e juaj. Për patriotizmin e familjes time dhe të Agjit Bashkim, kam lexuar nga historia e Kosovës, ndërsa sot për të folur më shumë për jetën dhe veprën e tyre, ftojmë disa përfaqësues të cilët do flasin me fjalë rastit. Fjalë rastit dhe përshëndetse kemi nga përfaqësues të komunës së Junikut. Ju ftojmë kushdo që është prezant. Faleminderit, përshëndetje për gjithë, familjar, bashkëtar bashkimit, përfaqësues të institucioneve. Unë fillimisht dua t'ju përcjell kërkim falje dhe falënderimet e kryetarit të komunës Junikut, për shkak të agjendës së tij nuk kam mujtur që të jetë prezant këtu. Ne sot jemi mbledhur këtu të kujtojmë jo vetëm një emër, por një jetë e cila lejua për lirinë e Kosovës. Bashkimi ishte një mik, një familjar, një birë, po ne sot jemi mbledhur ta kujtojmë si një dëshmor të kombit. Sakrifica e bashkimit dhe gjithë luftarëve tjerë na bën thirrje që ta kujtojmë se liria nuk është një dhuratë, por është një amanet. Dhe ky amanet na obligon që të jetojmë me dinjitet, të forcojmë institucionet dhe shtetin e Kosovës. Andaj lavdi bashkimit dhe gjithë dëshmorëve tjerë. Lavdi. Në emër të zyrës së kryetarit të Drenasit Zotri Ramiz Ladrovci, një fjalë rasti kemi nga drejtori i urbanizmit Zotri Petrit Gashi. Përshëndetje për gjithë, të nderuar invalid, veteran, dashur të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, të dashur familje Lekuj, i dashur i merr Delio, të nderuar bashkëveprimtar dhe bashkëluftëtar të Bashkim Lekut, sot ju përcjell përshëndetjet e përzemta nga kryetari Ladrovci në përvjetorin 27 të rënies së dëshmorit të kombit Bashkim Leku. Bashkimi është një nga djemtë më të mirë, jo vetëm të Drenicës, por gjithë Kosovës, të cilën gjithë aktivitetin e vet e ka ushtruar në shërbim të luftës së drejtë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës dhe të çlirimit të tokave shqiptare në përgjithësi. Bashkimi me bashkëluftëtarët, ikonat më të mëdha të kombit, ka rrugtuar bashkë dhe ka luftuar për të ndriçuar jo vetëm Kosovën dhe troje tjera etnike, por edhe ne të jetojmë të lirë dhe sot të ndërtojmë shtetin ton, të rregullojmë shtetin ton dhe të ndarojmë dëshmorët e kombit. Sot në këtë ditë veçantë, ne përkulmi para jetës dhe veprës së Bashkim Lekut dhe gjithë luftëtarëve të kombit. Lavdi jetës dhe veprës së tij, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Lavdi. Një
fjalë përshëndetje kemi edhe nga përfaqësuesi i shoqatave të dala të luftës, zotri Enver Hajdari. Të nderuar familja Leku, nderuar bashkëluftëtar, invalid, veteran të ushtrisë shqiptare të Kosovës, bashkëluftëtar të Toger Bashkim Lekut, familje të nderuar junik, ju në përgjithësi që jeni sot prezent në këtë ditë veçantë që i kujtojmë këtë dëshmor sot. Prandaj kanë nderin dhe respektin në emër të organizatave dalën nga lufta, në emër të gjithë atyre bashkëluftëtarëve, edhe drenasit të drenisët, në emër të Selisë Qendrore Prishtinë dhe të Kjunikut, që drejtohem me 3-4 fjallë rasti për ju që jeni prezent, sepse këta amanetin e ty ne kemë kry, për na kemë obligim të arrojmë të kujtojmë me ta. Ndëruar praneshëm, të ndëruar antarë e familjes Leku, të dashur bashkëluftëtar, përfaqësues të institucioneve dhe qytetarë të ndëruar. Sot jemi mbledhur këtu në Kosovën e Lirisë në Junik, në vendin ku ka rahë heroikisht një ndërbit me të ndritur të drenasit Toger Bashkim Leku. Kujtimi për këtë nuk është vetëm obligim moral dhe kombëtar, por është betim i gjallë se ne kur nuk do të harrojmë çmimin e Lirisë që gëzojmë sot. Bashkimi është luftëtar i përkushtuar, udhëheq si vendosur dhe një njeri fjalës dhe i veprës. Ai nuk zgjodhi rrugën e lehtë, por zgjodhi atë rrugën më të vështirë për ballën me armikun, me pushtetin për hir të së ardhmës dhe vendit tonë. Ai ra në frontin e unik, në nder dhe me dignitet duke bërë pjesëtar i historisë lavdisë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Toger Bashkim Leku nuk ishte vetëm një luftëtar i drenasit, ai ishte një burr i gjithë Kosovës, i gjithë atë dheu. Prandaj sot jemi bashkuar në nder dhe jetën e tij për veprën dhe lavdinë e tij. Me lejoni që në emër të organizatave dalën nga luftat e degës drenasit dhe asaj Selisë Qendrore Prishtinë, po dhe degës Junikut. Që ju falenderoj dhe t'ju them një njohje të thellë bashkëluftëtarëve të Junikut, të cilët qëndruan krah për krah me bashkimin në ditët më të vështira të tina. Po ashtu shpreh një falënderim të veçantë komunës Junikut dhe të gjithë organizatorëve që me përkushtim dhe respekt janë kujdesur që këtë ditë kujtimi të jemi bashkë dhe të lashojmë meritën e tij dhe të gjithë dëshmorëve të kombit. Le të harrojmë kujtimin e tij jo vetëm si një datë, por se një frymë dhe një sakrifis për kushtimin dhe unitetin për çështje kombëtare. Lavdi e përjeshme Toger Bashkim Lekut, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, lavdi dhe rënoft ushtria shqiptare e Kosovës. Respekt ju dhe familjes. Një fjalë përshëndetje kemi edhe nga bashkëluftëtari i herojit tonë, zotri Muhamet Çoca. Përshëndetje me sekretar, përshëndetje veteranëve, invalidëve, familje të dëshmorëve. Për Bashkim Lekun edhe për shumë si Bashkim Leku nuk kemë çka flasim se janë veprat. Ne vetëm duhet ta vazhdojmë rrugtimin e tyre deri në fund. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, lavdi familjes Leku dhe Bashkim Leku. Lavdi. Në vazhdim ftojmë përfaqësuesin e shoqatës Shqipënia të Arta, Isuf Hoti. Shumë njohje i japet për shkak kontributit me të 17 në shtatin 1998 rasa Zogët Junik, i cili edhe ky burr ka qenë me neve atë ditë dhe bashkë me Abin Bedreshalën dhe Rasim Keqinën, bashkimi u kthya mrapa duke hekur plagostit bashkë me Bedrinën ata dhe u kthyer për Junik, s'ka mujt me dal, po u kthyer për Metropoj. Mas 2 dite kanë marrë rrugën apet për me një knenë dhe me 6-8 bie dëshmor që mos të vdekur kur lavdi veprës dhe herojt të tina Bashkim Lekut. Gjenjoja është shoqata të dolen nga lufta dega në Skenderaj dhe bashkëpunim me neve shqippunat e arta dega që jemë në nivel të Kosovës. Lavdi dhe.
kryetar të pranishëm edhe njëherë në emër të familjes, ju falenderojmë të gjithëve për pjesëmarrjen e juaj. Ju ftojmë edhe për homazhet tek lapidari Edmond Hoxhës, ndërsa e ndjej shumë obligim moral, një falënderim për komunën e Junikut për mikpritjen e tyre, e një falënderim i veçantë për bashkëluftëtarët e Axhit Bashkim për kujdesin ndaj këtij lapidari, një kujdes i vazhdueshëm. Ju falenderoj shumë të gjithëve për pjesëmarrjen. Agora não tem,